Do pamjem jerimi do mbetën vetëm një fotografi kujtimi trishtuar për familjen gjashantar që aliti nga fshati Lopati Kumanovës, e cila pojetonte në ankth në shtëpinë e tyre të vjetër dhe me mure të qara. Por sot kjo familje është në gëzim, pasi që kanë shtëpi të re, e cila u ndërtua nga njerëzit human. Televizioni 21, që para një viti pat ndërgjegjësuar opinionin publik për gjendjen e kësaj familje, e vizitoi nga afër sërish për të parë ambientet e reja. Me lot në sy, familjarët thonë se kur nuk kanë përjetuar një gëzim të tillë, ndërsa falimderojnë të gjithë ata që ndihmuan. Kur se kom prit këta, se më ka marrë menja që do të bëhen, do të më rinjë tërtash, kjo për mua si një andër. Se më ka marrë menja që do të bëhen, kjo shpia ime do të bëhen dhe njerë shpijone. Po ju falimderoj të gjithëve që më kanë ndihmuar për të artë të kjo shtëpita të me të në të të. Shtë atë katëror gjithë se e është shtëpia. Ka dhe dhoma, një kuzhin, një banjë, një koridor. Po gëzimi më i madh nuk ka pas a ditë kur fillohet në shtëpi, shtëpia e re. Kure familjarja Razia ndihet e lumtur për ngrohtësitë në shtëpi dhe buzëqeshjen e fëmijëve të saj. Ka një sejtë dhe kanë dhënë me qajtë për gëzimit, nuk besoj që që janë shtëpia aktive. Oj, mami, thëshin, a, jo, një kjo shtëpia e kuna, nuk besoj që në sminja, janë nalë para shtëpia se shikoj që thëshin, oj, mama, a, kjo shtëpia jo në kuna. Zonë pak si me qatë, fëmija për gëzimit, sot që edhe unë nisëm për në shkollë, shku në këtë, që me thonë ashtu, si të do fëmija që janë në di me qefe me asë me shku në shkollë, nuk ju shkëshin fëmija dhe hece këthe kërye, në këshishin shpije, në shikëshin, i mu baba vetë i qënë shkollë, shku në gëzim e me asë, të oj mami kina natë, a petë shpija jonë. Por më të gëzuarit e kësaj familje janë fëmijët, ku thonë se kemi dhomë tona, ku do mësojmë dhe ti mbajmë gjërat tona të shkollës dhe rrobat. Mirë, valla, kejtë në shkollë për shkoj për këthena. A ki mendu që kemi pas një herë shpi? Po, kështë. Familja Haliti na përcolli me uratat të shumta, dera shtëpis që ndronë të hapur, si për të treguar gjithë botës, se nuk ka shi dhe breshër që t'i ftof më këta fëmijë.